dhe mjeshtri, mjeshtri i treshëve, Samir Shaptahu, pika ti e 11-3 treshe i ka shënuar deri më tash, tek Prishtina si të vetëm Valentin Zbaqi ishën e një treshe. 27-24. Selini, ka boj në hapa Selini, kërkon një minutë pushimi, ky trajneri Sigal Prishtinës, Arben Krasniqi, sepse ka duket paksa probleme në mesin e Prishtinës dhe të cilët po luaj në ngërqë, si të qofë momenti mirë për shkëputje publicitare. Ta lojnë e qerekun e dytë, rezultati 27-24 në kryendeshën në javës e 7-8 në market Superligë sate basketbolit të Kosovës këtu në Peje, ndërmjet të Pejes dhe Sigale Prishtines. Sadjen e pëlqet loja gjithë një ma shumë, natyrisht duke theksuar s'ka ishmerisht edhe rivaliteti i këtyre të skuadrave. Morban dhe Azemi, Miftari dhe Lila përball njëri tjetrit, dhe nuk ja del shënoj, nuk ja del pasi i bënd të gjitha mirë, Florian Miftari nuk ja del, Jones dhe Shaptahu. Shaptahu ndëshkohet në personale, dhe i qëllimt, prandaj edhe reagon, mirë po gjyqtari me shumë autoritet, faton kur shumë liu, e karakterizon si ndërhyrjet e ti të qëllim, pa më përësysh se e reagon. Dhe Brett Jones. Brett Jones, pika e pare ti, në fakt u konsiderua së është i qëllim, si do qoftë, nuk ishte të drejt të reagoj Shaptahu cili edhe më shumë me habiti, por si do qoftë, gjujtja e dytë, e Brett Jones dështon, mbetet rezultati 27-25. 27-25. Shaptahu, Miftari, për treshe, dhe Kuroja përmirëson. Kuroja përmirëson, duke shënuar pikë të ditë para në ndeshën e sonëve. 29-25. Lila, Azemi, Young, Kina Young, Gaboj, Morban, në kundër zbritit të shpejt, nuk ka pik, dhe do tjetë Lila i që një ndëshkot në personalin e parë. Del nga loja Florian Miftari, Iriu Vigan Radoni, në dyshen e pap përmbajshme fundore Pejane, Shaptahu Radoni, do të shojmë se si do të funksionoj kësonte kundër Sigal Prishtines. Mazreku, ndëshkohet me personalin e parë, Bleri Mazreku, rezultati 29-25, Shaptahu, një aftë mirë është duke luajtur edhe Prishtina në fazën e mbrojtjes, po e sheni se cili është i mbuluar, duke mos i lejuar hapsirë, sidomos Morban, sepse ditë e goda se 4 të herë që të shtonë. Jones, me gjithat e piket pranohen, janë pikët e parat e Brett Jones, 29-27. 29-27,
edhe 4 minuta gjysmë më lojë për të mbaruar pjesën e parë ndeshjes. Topi për Pejen. E qërton atje Rifati gjyqtarin Bujaloci se do të mund t'i jap teknike. Dhe një minut pushimi kërkon ky trajneri Pejes Bujaloci. Rezultati 29-27. Dhe këtu reagoj në ndërhyrjen e Edmond Azemit ndaj Carlos Morban, kryetrajneri Pejan Bujar Loci. Si do të qoftë, loj e mirë, loj shumë e fort, si do mos kjo përktheksohet në qerekun e dytë. Janë edhe 4 minuta e gjysmë loj për të përfunduar qereku i dytë. Në fakt, pjesa e parë kësaj ndeshje e derbi të javës së 7 të Teno Market Superligës sa të basketbolit të Kosovës. Edhe njërë të theksojmë, momentalisht Peja është e para me 16 fitore, në fakt me 14 fitore e me 2 humbje, kurse Sigal Prishtina e dyta ka 13 fitore e 3 humbje. Peja 2 humbje ka përjetuar, një nga Sigal Prishtina në javën e dytë të hershme të kampionatit me rezultat 86-73 dhe në javën e 4 të Superligës sa, në fakt të javës e 4 të kampionatit të regull, Peja humbi këtu befasisht nga bashkimi me rezultat 70-89, kurse Prishtina ka 3 humbje, 2 nga Peja dhe 1 nga bashkimi. Jones dhe i vetmuar Vigan Radoni, për pikët e tij të parë në ndeshjen e sontme, për ta quar Pejën në kuotën e 31 pikëve, Karshi 27, sa ka shënuar Sigal Prishtina. Rugova, Granit Rugova tash është në lojë, është edhe Kevin Owens, qendra më e madhe në basketbollin e Kosovës, 2 metra e 10 cm. Morban, Edmond Azemi, dëshkohet me personalin e tretë. Do të shohim në gjërim të përsëritur Edmond Azemi. Ky është momenti, po të ishte ndalur, atëherë nuk do të ndeshkoje, si të qoftë vlerësimet e gjyqtarëve. Ne vjen e gjyqjeve të lira Carlos Morban, i cili ka shënuar vetëm 4 pikë deri më tash. Pika ti e 5, 3 nga 10 gjyqjeve të lira. Është aluduar se ai sonte pikërisht do të jetë mbas se basketbollisti më i mirë dhe më atraktiv në ndeshje, megjithatë po has në mbrojtje rezistente të basketbolistëve të Sigal Prishtinës. Jones, Azemi, për treshe, nuk ka pik, për mirëson atje qendra, Kevin Owens, pik të tia të para, thash është një qendrë prej 2 metra 10 cm, një përbindësh i vërtet, ishte lënduar në stërvitjen e fundit, kur kishte misorën me skuadrën e Vardarit, por duket se është rjaftësuar për të luajtur. Morban, Luca dhe Kevin Owens e ndaloj, karakterizohet si, ja, ky është momenti kur vetëm topi një merë, si të qoftë ndeshkohet me personale qendra e Sigal Prishtinës se Kevin Owens. Ne vjen e gjyqjeve të lira Ersit Luca, është hera tretë në këte pozicion, një herë ka dështuar, një herë ishte i saktë, për qenë edhe këte herë i saktë, për pikën e ti të 6. Ma herët kështë e ndërkyrë një basketbolisti Sigal Prishtinës, prandaj mërë të drejtën edhe një goditje të për Ersit Lucen. Këte heri saktë dhe pika ti e 7. 35-29. Kjo është këputja më madhe që e bën Peja në takimin e sonten. Edmond Azemi, Jones. Dhe Jones
Brett Jones që në pikën e ti të pest. Shaptahu i pa përmbajtë që më dhe në ndeshën e sontme.